Prej disa ditësh 50 pilotë nga 11 vende të botës janë duke marrë pjesë në edicionin e radhës të Gjiro Open Air, që po mbahet në Gjirokastër. Parashutistët po garojnë në fluturime standarde ndërsa janë krijuar hapësira që spektakli I fluturimeve të ndiqet edhe nga publiku në hapësirën e aerodromit të Gjirokastrës. Alket Islami, një nga organizatorët u shpresë pilot nga vende të ndryshme të botës, e çmuan eksperiencën si unike, për shkak të mjedisit ideal të kodrave dhe luginës së drinos, mbi të cilën fluturohet. Gjirokastra Open Air është eventi për vitshëm, por këtë vit ka një risi, sepse është pri European. Vitin tjetër këtu është kampionati I 8 European I fluturime në precizion, është gjithë vëmendja Europës për 10 ditë në tetor. Dhe kjo është prova gjenerale e aktivitetit, pra pilotët, kanë ardhur edhe nga Kina, sepse normalisht edhe pse është european, ata vinë që e kanë parë se çfarë rëndësie ka të fluturosh të marrësh pikë këtu në këtë aerodrom. Parashikimi se kampionati që do të mbahet vitin tjetër është european, nuk mungojnë parashutistët nga Kina e largët.